Mysafire në konakun e ri të kulturës është Meliza Krasniqi. Si e shpjegon Krasniqi zgjedhjen e dhimbshme të një nëne të romanit Zgjedhja e Sofis nga William Styron? Që mendime ka për filmin Ugetsu të Kenji Mizoguchit kur e kritikon nga rafshi feminist? Që për shtypje ka për këngën Asaj i Andien nga bendi Styx? Ndiqeni kulturën të shtunën në ora 14:15.